Ti kërkoj folje pikëspori trenerit, pastaj edhe stafit mjekësor për gjitha ato që kanë ndodhur. Kanë shkruar shumë gjëra në për gazeta që kënë se do luajt e Partizani B, po këtë nuk e kam dëgjuar asnjëherë nga treneri Sampaio, po për mes gazeta, prandaj edhe kam shkruar në statusin tim ashtu. Pastaj ti kërkoj folje për sjelljet jo të mira që i kam bërë këto kohë të fundit, dhe kështu që vazhdojmë objektivat e klubit që i ka Partizani Europa Ligën. Shpresoj që kur të rikthehem në klub të gjej mirë kuptimin si më herët që kam pasur te një klub i madh siç është Partizani. I falenderoj stafin teknik dhe presidentin dhe gjithë që më kanë pranuar përsëri në klub, dhe shpresoj që t'ja u kthej edhe më mirë se ç'kam paraqitur deri më tani. Po është vërtet që ka pasur interesim dhe kontakte, po gjithmonë kam menduar vetëm për Partizanin. Këtu kam kaluar mirë dhe të vartoj të qëndroj këtu. Me firmus nuk kemi firmus asgjë, po është e vërtet që jemi mirë vesh edhe për 2 vite tjera. Kemi rrot dakord për punën e legve, për punën, për gjitha gjërat kemi rrot, për objektivat si ko Partizani vitet, ato 2 vite që do firmusi. Dhe shpresoj që këto ditët në vijim, do firmusim kontrol.